Ramon do ta kapim në BFSI, fati i ti është i zi. Opozita blokoi akset kombëtare duke filluar nga ora 18 e mbrëmjes të kësaj të enjte, duke shënuar kështu ndryshim strategjie krahasuar me protestat që zhvillonte para kuvendit apo kryeministrisë, sa herë që kishte seanca plenare, apo edhe në protestat kombëtare. Ne nuk pam qytetarë të irrituar, përkundrazi, ishin solidar, pam shumë makina që kishin hapur krahun anë të rrugës duke treguar solidaritet. Ky është një nga hapat që ka hedhur opozita e do të ketë vazhdimsinë e saj. Gjithçka është në bazë të një strategjie dhe plani, që do të jetë i befasishëm. Pse? Sepse kryeministri është larguar gjithmonë sa herë ka pasur protesta dhe nuk ka tentuar të qëndrojë dhe të përballet me njerëzit. Kjo tregon frikën që ai ka, ose s'do të përballet me opinionin mbi këtë situatë. Ka thënë Monika Kryemadhi. Ajo tha se në të kaluarën kryeministrat nuk janë larguar, por kanë qëndruar në zyrat e tyre. Kjo është një zgjedhje gabuar e Ramës, pasi një ditë ai do të përballet me njerëzit, ka thënë kryetaria LSI-së. Kryemadhi tha se është çështja e Ramës, nëse ikën apo nuk ikën, por çdo ditë që ai qëndron, fati i tij bëhet gjithmonë dhe më i zi, me që i ka qef këto fallxoret.